Banja më ka prish krejt, rryma e ka djeg, qyre banja shumë katastrofë. Me kan jeton këtu? Jetoj me burrë edhe me dy fëmijë. E për çka keni nevojë ma shumë Feride? Vallai më për qët shpi se kërkon sa. Aha. Po pik tana anët. Qëto pik, kë po pik, po duhet mi largu kauçat. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Shtërpcës, fshati Firaj. Kemi ardhur me e vizitu një familje katër anëtarëshe. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë. Edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos kemi mi dalë në ndihmë e mos me harru. Por para se me trokitën derën e tyne, pjo la pak me pamjet e venit, se është vend i mahnitshëm. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirë dita. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si ja je mirë? Mirë, mirë. Ça po ban? Ata mundesh më afru pak. Si? Sini. Ça po ban? Qysh po kalon? Mirë, kejt. Kemi dalë me vizitu pak. Faleminderit. Qysh e ki emnin? Feride Sulejmani. Feride Sulejmani. Po. Sa vjeç je Feride? 38. 38. Po. Me kan jeton këtu? Jetoj me burrë edhe me dy fëmijë. Burrin dy fëmijë. Po. Qysh po jetoni kallzom? Vallai qysh po mujna me kapërcy qysh. Aha. A është tu punu burri diçka? A, jo. Pse? S'po ka punë, kush ta thirr shkon, kush ta thirr. Aha. Fëmija, çfarë moshe kanë fëmija? Çika i ka 15 vjet, djali 14. Në shkollë? Po. Dita? Po. A po muni mi shkollu a jo? Vallai, një farë dore. Një farë dore. Me i dare, qysh e keni punë? A po keni me Vallai, po kapërcejmë. Po kapërcejmë. Po. Aha. A po ndihmon dikush, a po ja çel derën dikush, a jo? Vallai, jo. Jo. Ka një familja më ndihmojnë, që të kush jo. Familjes tonë? Po. Mm. Shpinë kush e ka bo, Feride? Shpia u maru pi mas luftës. Prej mas luftës? Po. Mm E për çka keni nevojë ma shumë, Feride? Vallai, më për qët shpi se kërkon sa. Aha. Po pik tana anët. Që shisha ka ra, ka ra këtë mrejna. Po. E qëto shishe jashtë, çka e keni? Ujit. Ujit, me pi, a? Po. Aha. Mrena, a po bëhet ftoft? Vallai po, se me llamperi. Llamperi. Po, kur ra lufta, mas lufte, që janë mhm. maru të shpija. Po, a keni bo naj kërkesë në komuna dikon me nimu? Vallai po, po, kurgjo hiç. Kurgjo? Jo. Mm. Fëmija janë mirë? Mirë janë. Mirë, a e kanë shkollën larg, a jo? Jo, qëty poshtë e kanë. Mm. Shto, a po muni me dalë në qytet najherë, se ka gja larg për këtu ujtë? Po, ka njëherë, kur të na be puna. Pa i kry dhe punë, s'po kena qare. Po. A jeni tu e majtë naj lopë a diçka, se e pash një ahur atje? Ja, jo, valla. Jo, a? Drutë i pasit qitë? Po, po. Drutë i ka bajt një kunat e ka shpijën poshtë. Aha. Ai na ka nimu për dru. Po, ani, Zoti e shpërbleftë. Amin. E, burri është mirë me shëndet. Mirë, herë, mirë, herë, keq, shka me Po. Zoti ju nimoftë. Amin. Hajde bujrum mrejna. Po, qetash, qetash. A mund qëto me qelë? Po, faleminderit. Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve i keni. Allah i shpërbleftë krejt. Amin. Edhe me hongër me pi ju kemi ble. E, inshallah, ka me dalë dikush me pa videon edhe me nimu. Wallahi se me rrymë ka problem, par natë ku të nuk ka dhe rrymë, ma. Aha. Na jena konë tu fjetë në gjumë. Okej. Dola dola në banjë edhe ku e pash, shon kjo flakë, shpejt e shpejt e kom du në sllokë. Mm Tash me skallë një, me skallën fëmija mrejna. Po. Se rryma është shumë keq. Mm Kur e kanë maru ata mas lufte, Po. u konë që shokon atëherë. Ka lanë qashtu, po. Po. Ani, Zoti ju nimoftë. Hin mrena, kallzoja gjendjen e shtëpisë qysh është, E unë po afroj ushqimin dhe këta. Që kena salloni? Se qëto pikë? Qëto pikë? Kë po pik, po do të mi largu kauçat. Në këto korridori, qëto, edhe këto pik, pinoltit e në to, këtu benal, në Sa më po vitë që të ma shumë pikë. Qëto pik, kejt pik shpia të naltë. Këto ma i kum hek, i kum largu sinxherat e sejnet. Qëre këto është soba. Në këto janë soba, po këto kanë njerë pik, po i kum vnu do lastika nalt në tavan, mos me pik. Ka dhe që di dhe më kanë po ata, pa dhe Qëto në banja, banja më ka prish krejt, rryma e ka djeg, qëre banja shumë katastrofë. Ditën e mirë, Allah i shpërbleft. Dashur njerëz mirë ata që dojnë me ndihmu këtë familje, fshati Firaj, komuna Shtërpc, numri i telefonit 045 508 464. E unë, si gjithmonë, veç ju falenderoj, Zoti ju rujt e ju nderoftë.